tik-tak, tik-tak, tik-tak. Përshëndetje, unë jam Drilone dhe kjo është intervista jam 60 sekonde për Prive. Jo. Unë jam Beslira e sot përshkoj me 120 sekonda. Okej. Deri qëtash para sezonës, si lipi juve hargjoj ma shumë pare këtë vit. Driloni. Unë pak ma shumë, në tesha. Për cilën arsye po qartët ma shumë Beslira? Kur t'ja prishi planët. Një behane që ka Driloni e që se ka regullu hala. Gërhet natën. Për çka ta po hajrin Beslira ty Drilon? Për shumë sene. Një për tyne? Për të në këtë djallë. Të hajrin ma i matë që më ka gjithë mu. Ushqimi që nuk e bën që asë mirë Beslira, po që ti a bën rafsh. E i thumë mirë është. Që të s'ma ka tregu hala? S'ka për momentin. Në veprimi që Drilon e bën shpe që s'të pëlqen heq. Kur qohë për gjumit është shumë pa disponim. Kjo ala ma e shpesh që e përdor Beslira. Bode, punë matë. Aja që loj? Te i dikua. Që shonë Driloni kur bëhet nervoz, cilën fjallë përdorë? Si kretë shqiptarë zakonisht. Nëse i kështë pas 24 orë të fundit jetë, sa i kështë harqiu me Besliren? 24 se që aty në gjithë, adin, s'kisha mujtë ka me shku, ani kur të kishë marrë veshë i kam 24. S'ki hec. S'kisha lëshu. S'u kishë shu. Nëse ju kishin transferu Drilonit 100.000 dolar gabim konta, a thu që kishë harqiu? I kishë mi do 50-50 edhe... A i kështë do? S'ko ka bashkë sigurt. Po, i kështë do, i kështë do. Ani. Edhe vesh tesh, mu, vesh tesha kështë mbli. Kur zë tjetër? Për pos me Drilonin, me këj kështë kalu 24 orët e fundit tua? Me familjart. Nëse familja nuk ta kishë pëlqy, begenis Drilonin fillim, a kështë hek dorë piti? Jo. Drilon, me cilën nga ishtë dashura tua, besën që kishë mujtë me qenë shoqe Beslira? Edhe po menon. Jo, me asë njonën heq. Sa e kësa Drilonit t'i nje? Asë një. Cëllë është qifti ma e midi showbizit për pos juve? Mirja dhe... Rita me Fidanin. Historisë e dashurisë kujt kishe dasht mës me i përngja e juve? Angelinës dhe Brad Pitt. Kritika ma e shpesh që ta bën Beslira. Shumë po më rrinë kry. Cilje ka boni gjiro ka telefoni tjetërit fundën herë? Vic nëse me e ku se kum pa. Dhe se kështo jo. Cilje është arsutimi që Beslira a thot ma shpeshti kur i pritën jetës në shtrat? Jam pa gjumë. Jam lodhë. Prej 5 herve që i thu jam pa gjumë, sa e renë? 5 herë. Prej dasmë së kënej, Drilonin shtrat ma dëbë njët, apo ka përmirësime se kam su gjana treja? Falinderit shumë. Na shkumë. Falinderit.